Po flisnim për padrejtësi që filloi nga policia e shtetit, padrejtësi, çdo regjistrim që kanë bërë ata, çdo gjë, akt që kanë sjellë ata ka shoqëruar edhe gjykata në padrejtësi. Janë lënë të lirë të gjithë vrasësit. Po flasim për një padrejtësi të menjëhershme në kohë së bashku në bashkëpunim. Po flasim për banda të bëra bashkë, po flasim për kam parë skedën e vdekjes dhe është me shënim nga është vrasje. Kur flasim për vrasje, çfarë janë këta të tjerë që lejen me detyrim paraqitje? Po vazhdon të vritet egli me çdo veprim dhe mos veprim që është duke u kryer. Kjo është vrasje për herë të tretë. A është vrasje nga pakujdesia, sikundër rëndon akuza mbi autorin? Po flasim për një vrasje me dashje, në bashkëpunim, në mas, në njeriu të pafajshëm dhe janë lëshuar tu huliganësh. Kjo është. Duke njohur kontingjentet, nuk jam djeni, do të ishem djeni. Nuk jam, duke njohur elementet, është gjëja, është gjëja me... Kur guxoj ta vrasësh, kur guxon ke të drejtën që ti ta vrasësh me grushta një njeri, do të thotë që çdo gjë tjetër është bërë më ekstremi, është bërë më fundi, është bërë më e madhja. Gjithçka pritet nga këta kriminela në qytetin e Pogradecit. Këta njihen shumë mirë për gjobvenje. Nuk jam pa fjalë, nuk di çfarë të them. Dua që drejtësia të vire në vend. Në kanë marë, nuk jam pa fjalë. Ju lutem, mediat të bëjnë të pamundurën, të zbardhin të vërtetën, ose për ndryshe, nuk di çfarë të them. Ata janë kriminela të gjithë në bashkëpunim. Janë pa fjalë.